Mirëmëngjesi Arben për ju në studio dhe për të gjithë shikuesit e kanali Eqit. Unë momentalisht ndodhem në Prishtinë, si që edhe ti, por në rrugën Vlezrit Fazliu, për të raportu për një rast, në fakt për një prishje të trotuarit, si pas për banorëve që jetojnë në lagjet afër kësaj rruge, thonë se ky problem dhe kjo prishje të trotuarit është e rrezikshme për ta si banor pasi që ju bjen të enden gjatë ditës dhe të udhtojnë në këtë pjesë. Po më shumë për të diskutuar rreth kësaj, edhe që sa kohë janë duke u ballafaquar me këtë problem, unë afër kam edhe një banor të kësaj ane, zotrin Gani Surdulli. Mirëmëngjesi zotri Gani. A mund të na tregosh pak më shumë se sa që sa kohë jeni duke u përballur me këtë problem? Po, që 3 muaj jemi të përballur me këtë problem, mirë po kjo vesh ka këtu zënu këtu rrit kjo grupa. Me siguri mas shina para 3 muaj kur ka rani shi, ka hjek rërën dhe ka quga netan këtu burt, ka njës me rrët e burt. Gjitha detë është të rritë, të bo halome e modhe edhe shumë e rëzikshme se shikoni që farë thërësi është. Të me bo me rrën njëre dhe në ashtë amu më smytët dhe që lëndime mërë të noja. A keni bo anke sa dikun në polici ose te komuna e Prishtinës për këtë rast? Une jo, mirë po në disa banor këtu e thanë se kanë tirë policinë një nërë dhe kanë po dhe kanë shku mos ka orë kërkush. Ju thatë vetë që ullëtoni gjatë kësaj kështu, me qenë së është rrugë që lidhet Prishtinën me Podujevën, edhe ka trafik edhe të malë të veturave, so para qëtë rezikjo nëse banorët vesh nuk munden me uenë në këtë trotuar? Është rezikjo ma se këtu kalën shumë, këtu bile dherën 8-9 mbrëmë, këtu e s'nallën kur kërët, edhe këtu në hetën gjdo mbrëmë, në kam sërë të jenë të rezikumë. Më dohë që këtu ndryqim kopë, ndryqim i shkanë rrugë, në trotuarë nuk shë mirë. Edhe kjo është për fëmi si do mos rezik i madhë, sepse edhe trotuarin ngushtë në rrugë kokë, automjetë edhe problem shumë është i madhë. Për ato në intervenua edhe dita që ju mërë një mosa dhe po ta që me ju lejmru juve, se komunës dita asë ku me lejmru, vështë ashtë të ju mëse poshë programin, do të qej edhe ju përgëzaj për punën që e bëni. Edhe diçka, zotri Surdulli, ju tha që kjo është hap para 3 muajve, për shkak pushiet edhe po mendoni që është hap edhe nuk është mbyllë. Me qenë se pushiet se tash kamermani edhe ju tregon edhe shikuzve se si është gjendja këtu, pushiet që kjo është hap për shkak të me udhërt kanalizimet më gjas. Edhe a mendoni që është dash me bo dikun ankesa tjera për këtë punë? Kjo punë së bo mirë me kohë se për shifet gjypat e ujit shiju, do mandë që derdhen këtë, edhe e kanë përfëndu që atë edhe kanë lo një farbire me shkujt ka dënë vetë. Të edhe kanë lu me rënë sigurisht, ka po një ko, po kjo tash që ka që po, do është rëziki madhe dhe për të majtë se lejmo për të mi, për edhe për të majtë nuk ka bash thjeshtë, dhe sa harveju në di këtë rast, sa harveju do të me këshirë mirë. Kanë qitë këta banërët e këtuj, kanë e ka një gypi, ose një drosë, ose një shka për mu dukë pak, mirë po, si me afton, këtë u desh më mbyllë, këtë më rësë mujtë me qarkullu, kërkush. Ska orë kërkush, me këshyra, ska intervenu. Unë në gjithë dhe që saj di bje, më ndodhë që 2-3 herë ditje, se më nalë pak banaj, po kërkush ska intervenu, nuk e di pse. Falem dhe i shumë, zotri Surdulli. Për këtë paraqitje... Arben, ka që nga lidhja direkt e këto nëse veç ke... Jo, nuk kam pyetje tjetër. Vetëm ndoshta do ta pyesim qytetarin nëse din ndonjë rast që ka përfunduar dikush i lënduar, është si rezultati i kësaj grope, po mendoj a ka ndonjë informacion. Po pyet Arbeni nëse ka ndonjë rast që është lëndu dikush nëse diçka gjatë kësaj. Nuk e di, s'kam një për rastë, se unë e banaj manalt. Mund mendoj, po s'kam një. Së ti për asë rrëti që... Mirë, në leni me pamin nga... Sa të rrëti, a i kanë qitë për më dukë pak që më së me rrëti. Në leni me pamin nga aty, në leni me pamin nga kropa. Po ju lojmë vetëm me pamin. Grop të e rrezikshme mi shkjo në kodrët e trimave, është në mes të trotuari që edhe ashtu shumë ingusht trotuari, është në një zonë ku ka shumë komunikacion, pra qëtëtarët nuk është shumë mund të shvizojnë rrugën për të dalë. Edhe e bënd të pakalushëm trotuarin një gropë gjigande, shumë e thellë, edhe shumë e rrezikshme, shumë e rrezikshme.
Gallat e jashtë zakonshme duke ndodhur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, miq. Me rezultatin atje. Më gallat se kjo gropa këtu në Prishtinë. Me ba me ranë këtë grop, den në fushë Kosovë.